Ardhët në Alive. Për e dhjua, mirës ju e zjatë. Në atësit, ju kemë në studio të diskutojmë me gjitha këto kërkesat policisë sonë, sepse me në shrimin praj 5.623 pjesarve të policisë Kosovës, ju keni dërguar edhe djegja ditës në Komisionin për të drejtat e Njeriut një peticion me 10 kërkesa. A mundën e fillimisht në atë regoni se cilat janë ato 10 kërkesa? Po. Në realitet, në falni vetëm një përmërsim, mm -hmm. peticioni nuk është dërguar dje, peticioni është dërguar në fund të muajt korek, oh, dhe për shkak të nisim. pushimeve të kuvendit, mm -hmm. nuk është nuk është aktivizua apo nuk është qërtuar mm -hmm. dhe dje, kryetarja komisionit dhe më hëmë ka thirë komisionin e, për peticione. Që dhe ka qenë dje komisioni? Po, dje ka qenë oh. komisione, në realitet, peticioni është Shomë dërguar në fund të muajt korek. E kur është, dhe më thonë, me datën dhjetë, korek është dërguar peticioni? Jo, në fund, në, kur... në javën e fundit të muajt korek. Në javën e fundit të muajt po. korek. E kur është nënshkruar, kur ka njësër kësi peticion? Ka fillon, në nëshkrimi ka filluar në fillim të muajt qërshor, fundi oh. i majt apo fillim i muajt qërshor, mm -hmm. dhe kemi pas në dispozicion më shumë se një muaj, mm -hmm. e patëm planifikuar së ta kryim për rrëth 2 javë, mirë oh. po përshka këtë operacionave që i keshëm në verion e vendit, në gëtësëm në atë aspektin e, e kryre sa më shpejt të këtyre në Vërtet ju e thatë se në këtë peticion janë të nëshkruar 5.623 pjestartë policisë Kosovë, zyrtarë policorë mm -hmm. dhe pjestartë të stafit civil, e që E, do të ishte numri edhe mëj madhin në nëshkrimeve, sepse unë e tha me shumë përgjëzisë të të gjithë pjestarë e policisë Kosovës që ndrojnë prapa këtyre kërkesave të cilat i kemi paracit në peticion, mirë po përshka këtë pamundësive që t'ju ofrohet të gjithëve mm. për të në prap po e them përshka këtë veprime vë operacionale në verit e vendit, dhe kemi mbet me këto në nëshkrimi, mm. e që këto pasqirojnë vetëm në 63% në pjestarë të policisë Kosovës, pa por që e, këto kërkesat të cilat i kemi... Pare se të hypë të kërkesat, dhe një pytje për dirisa që edhe e, e potencua që në fund të muajit korek është dërguar kjo peticion në komision. E, në këtë rasa ka qenë aty edhe në shkrimi i heroje tashma frembunjakut i cili edhe drajet pra gjatë kryrjes të tyros, e, të tyres ti. Të pami sinësjart nuk e kemi kontroluan një për një, por mm. unë mendoj se po, ka qenë edhe në shkrimi i të ndjerit, sepse ajo pjes, dhe më hanë Mitrovicës, ka qenë në nënshkrim të peticionit 99%, mm -hmm. kështu që e, jam shumë i sigur se ka qenë edhe nënshkrimi i ti dhe mund t'ja konfirmoj 100%, por i sigur të jam shumë se po ka qenë edhe nënshkrimi i tanit të mm -hmm. ndjirit që edhe tani më është heroj i Kosovës. Ta. E duke pas për e pras që policia Kosovës ku më par ka filluar edhe me ndoshta pak në për të kërkuar, të drejta që ju takojnë këtu këtë dhe të kërkesa. Të ju më ndoshta një nga një të i potencoj me një redim që disa arë i kemi diskutuar këto kërkesat policisë tonë, mirë po edhe një arë të dhjetë kërkesa për qështë që shikusi që përna ndjekin. E, po, pa tjetër, unë kisha filluar ndoshta jo nga fillimi i renditjes si që e keni bërë, apo e kemi bërë edhe një peticion. Uhum. Kërkes me prioritet, jashtë zakonisht të lartë, edhe para shumë viteve, ka qenë sigurimi shëndetësor dhe jetësor për policinë e Kosovës, për pjestarët e policisë Kosovës, edhe tani aktual. Neve kemi bërë disa kërkesa drejtuar Ministrisë dhe Qeverisë për mundësin dhe mnyrën se si mund ta bëjmë policinë me një sigurim shëndetësor dhe jetësor, që është tepër-tepër i nevojshëm, dhe se një sigurim shëndetësor dhe jetësor për policinë e Kosovës është i domës doshëm të regojnë edhe statistikat të cilat i kemi. Dere me tani kemi njështë e katë që e kanë humë borijet në gjithë kryrës dhe dhe kemi mbi 300, apo kemi sakt 322 A. raste që e, zyrtarë policuar kanë ndekur në detyrë, kemi 4753 raste të lëndime dhe gjatë kryre së dëtyrë zyrtarë dhe një pjesë të tyre kanë mbetë me aftësi të kufizuara, me invaliditetë të përhershëm e, dhe kemi 390 zyrtarë që janë smurë në dëtyrë dhe kemi dikon 528 raste me smundje kronike. Këto statistika mendoj si jënë një tregu si mjaftu o shumë për të treguar se sigurimi shëndësor dhe jetësor për politinë e Kosovës është mm. i jashtë zakonisht në nevojshëm. është njëra ndër prioritetet që ne edhe edhë një si sindikate kërkojmë. Ma kemi ligjit për pensionim në moshën 55 vjeqari, një ligjit cili është hartuar para më shumë se 8 viteve e që është më jafti nevojshëm për arsye se. Në ne kemi, e, për posë që duhet të themë paraprakisht, se kemi policinë më profesionale, mm -hmm. jo vetëm në rajon, po edhe në Evropë, Mirë, po kemi policinë me moshe më të shtyrë, mosha mësatare ka rritë në 47 vite dhe kjo e bënd vetën që e, duhet bët një legjë për pensionim, më zyrtari policorë pasi të arrinë moshën 65 vjeqare, moshën e pensionimit, ajo është pa pension, merë një pension apo merë një shumë, jashtë, jashtë zakonisht modest, ajo shumë është 100 euro, që këtë shumë e pranonësit, cili qëtëtarë që arrinë moshën 65 vjeqare, e, të akrasoj me policin dhe sfidat e një zyrtari policor dheri në fond të karierës e ti definitivisht është më në nëshmu shumë për policinë e Kosovës që aj pas për fundimit të karierës të mbetet vetë me 100 euro. Janë këto disa kusht apo kriterës që ligji për pensionim do të dohej të dërgohej në kuvend po e thëmë pa hezitim që në gjdo fushat elektoralit, të gjitha partive politike janë premtime se edhe ka pas premtime shumë të fuqeshme se kjo legjë do të dërgohet, edhe nga qeveri të kaluar, edhe nga kjo qeveri keme pas premtime, bile-bile ka qenë qeni caktuam muaj dhjetori viti 2021 që kjo legjë të dërgohet në kuvend, është shtyrë për kohët pa caktuar dhe tani me kjo kohët pa caktuar nuk e di kure deri kohë kur e ka fundin, përshkak se kaloj edhe viti 2022, po kaloj edhe viti 2023 dhe nuk kemi asni sinal ta i përket kërkesave të tjera mm -hmm. që i kemi të cekuran në Pap. peticionin të cilin thame kemi dërguar para gati dy muajve, e, janë kryesisht... E, e, pak nëtësi rrëth të pagave i cili u, u implementuë në shkort të këti viti. Të gjitha këto të tjera, të dhe shtesa për rëzishmëri, edhe shtesa për punë veçan, edhe klasifikimin koeficient, edhe shujt aditore për policinë, edhe shpërblimi për një fund vit për performantit të mirë, edhe tre pagat për cilësit pensionorit, edhe zbritja përvojës punës nga 0.5 në 0.25 për 15 vitet e para, dhe më hanë këto rrëdhen si kushte apo si defekte, apo me këto u dëmtuam me ligjin e pagave i cilu i implementua. Që nga implementimi i ligjit e pagave, në Policinë e Kosovës nuk paguat shtesa për zikshmëri, tani me kanë kaluar 8 muaj dhe në se cilin muaj kemi pas premtime se do të bëhet dikur para 2 muajve në realitet një vendim e, që ka pas lëshu kërë ministri vendit Zoti Kurti me 16 mars, i ka pas obliguar që të formoj një komision dhe të rishikohen nga bimet ku janë bërë. Dhe një komision qeveritari cili gjdo herë, zdo përgjezja po falni. Komunikim që e kemi pas me qeveritar kanë thënë se orë duke punuar komisionet dhe së shpejti do të bëhet, së shpejti mm -hmm. do të bëhet. tani po e them se kemi një informacion se saj për këtë shtesës për rëzikë ndoshta këtë jave, eventualisht jave në arshme, do të delë Ministria Punët Branshme me nj vendim apo me një një se cila do tjetë shuma dhe cila dhe si do të bëhet e, ekzekutimi apo pagesa mm -hmm. shtesës e rëzikë për policinë e Kosovës mm -hmm. dhe ne si sindikat vetëm dhe një fjalit a them e e, për neve <coughs> dhe për policinë e Kosovës do të ishte pa pranuash me sa do që më pak se ajo që e kemi pranuar para implementimit e ligjit të pagave. Po në këtë rast edhe e, që nga data për 24 shtatore dim që edhe për lecët tanë përpunojmë edhe më shumë pas e 12 orë, vazhdimisht pa përfundim edhe këtë si orar të punës, apo pa edhe në këtë rast edhe oraret shtesë, por në të një të në kohë edhe gjitha pra shtesat e rezikë shmërisë dhe krejtë shtu. Jo, jo, shtesat e rezikë shmërisë tha, të thamë, nuk është të duke u ekzekutuar, Aspër... që nga implementimi ligjit e pagavë, ndërsa okay. puna e zgjatjes orarit dhe puna e orëve shtesë, mm -hmm. puna e punës, masorarit punës, Por është që është operacionale, mm -hmm. ajo është e regullume edhe me vëzime administrative dhe me legjë, dhe të themë shumë sincerisht që asë njërin nga zyrtarët policior nuk e ka refuzu këtë, sepse është nevoj, dhe kur është nevoja, policia Kosovës nuk heziton mm -hmm. që të kryi asë një punë që të veprëj. Dhe në realitet, këtu orët pasorarit të punës, po, këtu paguhen, Ta. deri me tani paguhen, pa ndonje kriterium, paguhen me një vendim të qeveris, është shumë e vërtet që paguhet mirë, po vetëm këtë, këtë do të abëjmë një dalim. Paga dhe orë të shtes pas orarit të punës. Orë të shtes mund të bëhen atëherë kur ka nevoj operacionalin policinë e Kosovës, mm -hmm. po kur, kan, kur nuk ka nevoj atëherë, neve përthirëmi të paga, cila është paga. Nuk e duhet të ja bashkandjesim ose të laugarisim si pagë orën në mm -hmm. bas orarit të regull të punës. E qartë, edhe kjo shumë e qartë, tash të ke përmendur edhe këto orarit të shtese edhe pas orarit të caktuar, edhe 24 shtatorin si sënë, gjithë një emocionale policisë o Kosovës, si është tani për tani Sepse të kemë nguar gjitha këto kushtë dhe gjitha këto kërkesa, si është? Në realitet, gjdo sfid, mm -hmm. gjdo rast që ndodhë në policinë e Kosovës dhe rasti 24 korrikut, definitivisht... 24 shtatorit. E, 24 shtatorit, definitivisht vetëm sa e ka rritat vullnetin mm -hmm. dhe e ka forcuë, është thjesht të them është inspirim për, për policinë e Kosovës. Në mm -hmm. besoni që unë gjatë bisedet që kom pasë dhe me kolegët të cilët kanë marë pjesë në operacion me datën e 24 shtaturit, apo të them me ata që kanë qenë për krahë tani të ndjirit, herojt, mm -hmm. afrim bunjakut, se cilin nga ata, edhe se cilin nga ata dhe që nuk ka qenë, të thonë, se cili ka pranu me shumë që eftët do të pranoja të isha në vendin e ti. Mm -hmm. Sëpse, të ja përshjetër për mbrujtjën e vendit, nuk është dhekje, është rilindje, A. definitivisht edhe tani më, këj vullneti dhe gjendja emocionale, është vetëm në rritje në aspektin pozitivë. Dhe më hanë, jemi të pathyëshëm në atë drejtim dhe po them asë njerën nga pjestartë e policisë Kosovës, asë njerën nga zyrtarët e policisë Kosovës, asë një herë kërë janë thyrë në plane operative të qoftë, në cilën do pjesë të vendit, po edhe në pjesën verjore, nuk ka hezituë që të shkaj. Bile, bile, e, me datën konkrete, ka pasë kërkesa jërë zakonishëm nga pjestartë e policisë që nuk kanë qenë në operacion kërkesa vullnetare që jemi të gatshëm të vim se cili pjestari policisë Kosovës. Do më hanë kjo vetëm e ka forcuar atë vullnetin e punës. Absolut, absolut e është qartë, në rritje. E qartë, edhe na vjen mirë shumë që policinë e Kosovës e kemi në gati shmëri edhe kemi me vullnet mirë për qëfar do që mund të ndodhë dhe tutje. Mirë po për shpesojmë që dhe këto kërkesa faktikisht do të fillojnë të implementohen edhe të përfëndoj edhe njëherë përgjithmonë kjo kërkesat e tuaja si policie e Kosovës që të realizohen në këtë moment, sepse kisha pasur dëshirë zotit së qirit të ndale me të kjo uh, logaritja 4.753 uh, rastet të lëndimeve të zyrtarve të policisë Kosovës gjatë kryurje së detyres në këtë rast, edhe pse edhim pra që nuk ka sigurim shëndecor, mirë për në rast të lëndimit, a ka ndo një rimbursim apo diçka tjetër që mbuluhet nga policia Kosovës për gjitha ta të saj që lëndohen gjatë kryurje

në gjithë pjestari policisë Kosovës uhum. që pësën lëndime, gjithë kryrës e dhe tyre zyrtare, dhe më hanë shpenzimet e shërimit imbulohen nga Departamenti Shërbimi e Shëndësori, cili funksionon në kuadrët policisë Kosovës. Këto bëhen nga budjeti policisë uhum. Kosovës, e, po ashtu edhe të ajo pjesat që përmendat që kanë betë me aftësit kufizuar, uhum. apo me invaliditet të përhershëm, edhe ata marrin pagën nga budjeti policisë Kosovës. Mirë po, vërtet kjo a duhej të ishte në nivelin qëndrorë. Unë mendoj se do të e ishte të regulohet në nivelin qëndëror për rastet të tila dhe e, kjo është edhe e arsyja njëra nga shkasit apo njëra nga arsyjet që e, policia Kosovës duhet të bëhet nërë kohën më të shkurt mëndshme me e, sigurim shëndetsor dhe jetësor. Pa problem, si përse dhe këto thire në a, transitimet të drejtë për drejta dhe ndodhen. Atarë, Zotis Dheqiri, nëse keni të shka për fund për të shtuar? Eh, jo, onë vetëm do të, lidhë, të lidhësh mm -hmm. atë ajo që ka konstatuat para prakisht që eh, jeni krenar, jenë krenar oh, të zhjetë oh. me policinë e Kosovës, definitivisht policinë e Kosovës eh, ka qenë në gjendin nga një, mm -hmm. një, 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 një shmërije, është dhe do të jetë gjithë gjithë për popullën dhe për vendin. Atër, jo palindroj shumë edhe njëherë, sot të zëqiri që gjithë të konti,